Vota e LSI-s për byron kombëtare të hetimit nuk do të kushtëzohet nga emri institucioni që do të komandojë këtë strukturë, nëse do të jetë në Ministrinë e Brendshme apo Prokurorinë për Ilirmetën ka pak rëndësi. Mjafton që drafti final këtë ketë miratimin e ndërkombëtarëve. Për ne nuk ka rëndësi se në varësi të kujt është, për ne ka rëndësi të funksionojë. Do të votohet çdo variant i cili i shërben këtij qëllimi dhe që ka dhe mbështetjen e ekspertëve ndërkombëtar. Duke u bërë thirrje PD-s dhe PS-s që të gjejnë gjuhën për reformën në drejtësi në tryezën e Komisionit të Fatmir Xhafës, Meta sqaroi se nuk ka asnjë plan B, siç deklaroi kryeministri për këtë reformë, përveç zakurcisë së Venecias. Ekziston që në fillim në mendjen tim vetëm një plan për miratimin e reformës pas standardit të Komisionit të Venecias. Plane të tjera çdo forcë politike mund të ketë, por u mendoj që të gjitha energjitë pozitive duhet i përqendrojmë te ky plan. Nuk është koha për u zhvendosur nga përpjekja për ta materializuar këtë reformë. Ka përpjekje për të krijuar tensionime të panevojshme. Kreu i kuvendit u bëri thirrje palëve të lënë takticizmat dhe alibit për të vonuar reformimin e drejtësisë, në rast se nuk bien dakord të kërkojnë ndihmën e Oralius dhe Obdatit. Aty ku mund të ketë leximë apo kuptime të ndryshme për çështje të caktuara, ne përsëri kemi misionin e Oraliusit këtu. Në rast se dëshirojmë të kryojmë pretekste, të kryojmë alibi, të merim me takticizma nga më të ndryshmet, kjo gjë padyshim që asnjëherë nuk na bashkon edhe nuk na çon drejt konsensit. Krye parlamentari zbuloi gjithashtu se majoranca po negocion me opozitën për dekriminalizimin dhe pas takimit me Stauland Ballës dhe Uert Bulukbashit të martën. Një ditë më pas, mund të mblidhet këshilli rregullor së mandateve për plotësuar një ndërkushtet, për të cilat PD bojkotoi kuvendin dhe përdori vezat ndaj kryeministrit. Sa i takon veze, mendoj që është një formë e rëndomt e komunikimit edhe luftës politike dhe shpresoj që të ketë qenë herë fundit seanca e ditës ente.